Aty ku të tjerët kanë dështuar, Ministria e Shëndetësisë deklaron se do të ketë sukses për t'i thënë jo duhanit në ambiente publike. Vetë Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj pranon se sfida më e madhe do të jetë shtrirja e zbatueshmërisë së ligjit në të gjithë territorin e vendit, si dhe garantimin që ligji të jetë i barabartë për të gjithë, pavarësisht zërave kundër. Sfida më e madhe që kemi ne si procesin e inspektimit kërkoi zbatim uniform dhe vjelje efektive gjobësh, sepse shpeshherë bizneset nuk duan që ky lloj inspektimi i ri të përdoret për konkurrencë pandershme. Dhe kjo është një nga sfidat që do të kemi ne. Deklaratat Beqaj i bëri në nisje të fushatës sensibilizuese kundër përdorimit të duhanit, të iniciuar nga një grup organizatash jo qeveritare, në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë. Kanë filluar të vinë sinjale mospranimesh, shkelje drejtash etj. Etj. Por në shoqëri do të prevalojnë interesat e shumicës. Aktivistë të shoqërisë civile kërkuan që ndërgjegjësimi i popullatës të nisë nga moshat shkollore dhe të përfshihet brenda kurrikulave mosimore. A është bërë një vlerësim nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë lidhur me shkaqet? Dhe kjo do t'jetë garancia për të qenë të suksesshëm në zbatim të këtij ligji të paktën herën e pesë. Besoj që nuk kemi më kohë. Ndoshta duhet parë si një aksion që duhet ndërhyrë seriozisht në për shkollat tona. Ndërkohë, institucioni direkt për monitorimin e zbatimit të ligjit antiduhan, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, pranon se ka patur reagimet forta nga subjekte që janë gjetur në shkelje të ligjit, por pa specifikuar numrin e gjobave të vëna, subjektet e penalizuara si dhe mënyrën se si do të duhet të shlyhet një gjobë e vënë. Kemi ndeshur në probleme të ndryshme me bizneset, me përfaqësues të tyre të cilët kanë ardhur dhe kanë kontaktuar edhe me ne. Ne jemi thjesht dhe vetëm institucion që zbaton ligjin.